Qarë da në edhe të fatonin se a i ko benzinës a dizel dyrte o burrit. Oshtë model Amerikan 5.5. 5.5? Po, qefi s'paguhet me pare. Qefi s'paguhet. O, firma, shpas ka firma tje. Kështu që s'më qa mja dalë me shku në shkollë, në Prishtinë jem konë në ekonomi, ku do fëmë ndërprej, një thmi që është pa bo, është oke, okay, unë i kisha nonën, për nona s'ka punu, konë në smutë. Po, edhe në ishin punëtort, fa ishin ti për veti po vëzit Mercedes, na me tjerë, i thash oke, okay, javë plecej dëshirën, javë plejta Mercedes. A mos e kime lezing? Jo, bare këm ble. 4 orë? 4 orë, 5 më shumë nuk flej, që 18 vite e gjysë. 3 milion e kom posë kontratën. 3 milion? 3 milion. A thasë që milionera, po shë? Përshëndetje mistemi dhe shikus të shqiptar që krejt nga Narlindje. E dim që ka shumë marakit kjereve e ka marakit loj kjereve. Ka ekstremist që është marakli kjereve e shumë tjera. Së dinar dhe fatëm bungu një që është i apasionum edhe është ekstremist, fans i Mercedesit. Po du mi o prezentu bish pak dyrt që i ka e përgjone tjera në kalëzën fatoni kërti më rena. Dyrt e oborrit AMG. Të është da në rejt fatonin se a i ka benzins a dizel. Dyrte o burrit. Kur gjo dyrt shka e ko bishë mena. Kështu që hadë në hina mena të fatone dhe bujna muhabet paka shumë në kalëzën që sa është me rakli Mercedesit. Apo dërë mena po ki që fjasht me ta me të kalëzu ma shumë për kërë. Oho, që ja volonin. Bra bus. Apo, se së një gjëfër Mercedesit se më kalëm e posë si kiri mu. Dhe më thonë bra bus. Bish hadë dhe i mena kështu e be. Te grih dhe në i sen. Shumë në vim i shqit me kamera me kejt. Patën, që shjeron jem, mirë, e ljodh, shumë kalan. Tashan me tirë, patën e me tirë me rakli Mercedesit, Allah. Te dyjat ka pak. Te dyjat ka pak. Apo në kalëzën që kjo është? Brabusit. Po. Edhe dyrt i pote AMG. Po. Ma për në kalëzën ma spori për Brabus, Allah. Ashtë... Qeso e kje? Qa modeli është? Që një vit gjysë e kam, është viti 2016, është i marru në Brabus, është model Amerikan 5.5. 5.5? Po, është import prej Amerike, në Rëboni. Unë e buk nuk hasë rrgjën benzinke? Dikojnë të 30 litra e shkon. 100 km 30 litra? Pa. Bla, po kje sot me mojta? Po. Qefi s'paguhet me pare. Qefi s'paguhet. Në më thonë për Gjermani si ordë me toa? Po. Prej Gjermanis. Prej Gjermanis. Nga dhe a kona i sen ekstra? Full ekstra është. Full ekstra? Komplet ekstra është. Komplet. Me PS, të më thonë, të... So PS i ko? I ka dikon 400. 400 PS? 400. Në shumë nga kalëzu paka shumë edhe mrena qëfor është? Po. Po i masha Allah i kuft. Që kjo volan, viq volani që sa e pas ka bërë këka. Volanin e ka pas, a e kin gjitë i vetë më sërinja? E kom gjitë unë. Okej. Më dregon, valoni sa i kushton Allah s'ti kire? 1500 euro. Veç valoni, jo? Veç valoni. A të dhejmë të në kurje dhe për ta? Jo, jo. Kurje parekli, e merakli, pareli, e merakli, e bon kire në full. Tregon, pëse mua është t'kjerë? 90.000 euro. 90.000 euro. Dhe i sa t'hypi me modifikimi me krejt? 100. 100.000? 100.000. Qëtë kjerë? 100.000. Sa t'i hangre benzin pja t'i hedi këtu? 840 euro. Euro? Betëm. Me shruga, betëm. Unë qaq, do të me punu 2 muj për 800 euro. E para me ndo, me punu 2 muj dhe shpër një rezervor, benzin për Gjermanis dhe në Kosovë. Po, me rrugë normale nuk mund me mojt, po unë jam firmash atje. O, firmash, pas ka firma atje. Firmolaj, dhe qyrë shkotë. A shkujmë, ullëm, edhe në kalëzëma detajisht qyrë shkate. Shtu ju va ka dole se këti dera i kushtën, do të punu masë një 2 vjetë për këti dera, mi Andrejs. Ka më gjeqe fungë lullës e tje, zë shpije. Ule, që të... Ulem shtjo. Të të ullëni. Paton, më të dhe që je firmash në Gjermani. Pa. Që sa ku e në Gjermani? Pej 2005-tës. Pej 2005-tës. Më dhe që 19 vjetë. Po, si atë. Pse shkuve? Pse u njëse? Po, vështërsi ti kisha në Kosovë. Me lek, me gjithë sen. Kështu që së më isha mja dalë me shku në shkollë. Në Prishtinë jem konë në ekonomi. U do fëmë ndërprej. Do më thonë, s'kejt e parja. S'ki pos të ordona këtë qështë? Jo, absolut. Edhe i kilon shkullën, mi të shkollën shumë gërbet? Pa. Tregom të cila ka qenë vështërsia me modhe që i ki pos në Kosovë. Që s'ki mund të bërë parë këtë, lo? Po, jem ka i ri. Do më thonë, s'mu isha me shku në punë. Ta man me punu, se isha i ri, ose me vazhdu shkollën, ose me shku në punë. E me vazhdu shkollën, në mbyshin pare.
Dhe më thonë kështu që e vendosa për me shku për Gjermani. Për Gjermani. Me kone njëse për anina? Jem shku me gratë e vlaznive, Gjermani. Më kanë marrë ato me ilegali, jem dollë me pasaport huj. Okej. Dollë anina? Po, jem dollë anina, pa kush për probleme. So, vlaznë dhe ki postu kërë e dollë të atje, apo qysh? Jo, i kam dy vlaznje atje. Atje? Atje, në Gjermani. Tregom që ka tanë baba e nona, kur të për të dhe në Nuk i kam as njënë, as babën, as nonën, më kanë vdek të dhe. Në gushtë e kom pas gjallë, në atë kohë, kur im shku në Gjermani, po ajo, mërzit, normal, si qdo nonë, Kosovare, po s'ki qa me ba. Babës e ki postu? Jo, po, babu dhe i këpara lufe, 97. 97. Të regom sa u kone fështirë për ty masa njëna jetesa pa babë ndë në 2005-ten, para se më shku për gërbet. Po, veç aj që është në atë moment e kuptan. Një thmi që është pa babë, është okej, okay, unë i kisha nonën, për nona s'ka punu, u kone smut për i paralizit, dhe më thonë, unë pa babë është shumë vështirësi. Shumë shumë, shumë, shumë fështirë, është problemi ma. E atje ku shku me Gjermani që shu gjinde? Po si asilant, si asilant isha në Gjermani, do më thonë më mujtë më kanë majtë azil, të një merë më këthy, këmë bon bashkim familjar me Gjermani, më artu me Gjermane, i këmë bon letrat. Së dhe ki grunë Gjermane? Jo. E paske lonë Gjermane? Po. Ja, paske po. Bëllë këtë letra e paske morë? Po, po, ja që të po. E që sa i ki firmën atje? Jam pe 2019 me firmë, po njëtë në punë në këmë bon të vlau jem, a i vlau jem e ka firme njëtën firme, jemi dy vlasni, tre jemi, po dy i kemi firme. Dy keni, do më thonë da shteja pas ke vjetë zanatin vlaut, edhe masën i kishil tonin. Po. Halal të koft. Po, po, bashkë punoj me vlau bashkë, heru më niman a i mu, heru në atina. Qfar firme keni atje? Hekur, me armatur. Me armatur, apo në ne? Bashkë me armatur. Okej, okay. Tregon, thajt për dy gromet dhe se keni firmen. Po. Sëtë sa është e fështirë më kun firmash atje? Po, tri vjetë e para është vështirësi e madhe, te kur ti mësoj shëtë usanët, se që shkojnë, tani mas tri vjetë, normal, nëse ja delë që të tri vjetë, se të bëndë një farë bilonës, dhe, nëse ja delë për që të tri vjetë, nuk i probleme. S'ki probleme. S'ki probleme. A ki ishë punë të shqiptarë atje? Po, krej shqiptari. Krej shqiptari, kje se t'huj? T'huj se kam asnja. Krej shqiptarë, do më thonë trej kam nga Shqipëria, tjerë t'jemi Kosovarë. Krejt Kosovës. Po. Ka dhe familjarë e ki morë atje? Po. Kish? Po. Ta pas kam pohojrin edhe familja atje? Ja, po. Duhet. Sa familjarë e ki morë atje? Dë. Dë. Dë familjarë e ka. Punojnë të firmë? Po, po. Të unë janë t'lejmë rumë, krejt oke. Okay. Sa da ki nevoj për punëtor tjerë atje? Po. Po, mas shumë ti kam nevoj për nëjë person që e din planën. A bedin edhe për punëtor, po, po. Për me plan jam shumë, dhe më haqë më duhen, jo një për 3-4 nëse kërkojnë punë dikosh, mujnë me orë. Te fatoni, po, faton grungu. Punë kam së dush. Okej, okay. Të regom, sa do dash me investu për me hop firmen tonë atje? Jo, po, atje është letë, nuk duhet shumë, për me startu dikon me 5.000 euro startan, një kertë dhvyn për fillim, po me nej, tani, ani na... Në soja ke njësti? Unë ja kom njësti dikon me 7.000 euro. Me 7.000 euro? 7.000 euro. Sot jem milioner për kse pune? Po jo, nështë e milioner, ama kam lek me jetu. Multi milioner, dhe vishkirën që ka 100.000 euro, ba di hava, apë të në dyrt, ka dhëm, që shli një ideja me bu së dyra e më gjenë, do. E du Mercedesin shumë, gjdo kërë që e kom pas Mercedes, e i kam dhe më thonë për momentin 3 Mercedesa, nuk dalë për Mercedesit, sot që të i nuk dalë, e du fort Mercedesin, nuk e di. Është baba. E për punë atje për punëdosh parkire e ki? Mercedes, Mercedes edhe për punëdosh. Fundit e kam Vito. Vito? Pa. E ki vish për punë ato? Vetëm për punë. Edhe oblive Mercedes? Pa. Kirën e punës? Po, edhe no ishin punëtort. Fa ishin ti për veti po vëzit Mercedes. Na me tjerë, i thash okej, okay, jav plecej dëshirën, jav blejta Mercedes. Edhe atyne? Edhe atyne. Por mes mi dalu. E kushta mi bu dyrt në Mercedes, orma? Ideja jam. Ideja jute. Ideja... Qa me bëndi shka ma interesant, se e du Mercedesin, i këm bëndi në gjyrë të zezë, se edhe makinën e kam zezë, për që të arsye i këm bëndi. E me që zotin e me ble Ferrari, a i ndronë dyrë të tjere? Me herë, mas pari tjere, mas pari, dyrë t'i nërëj, tani e blejmi makinën. A mos dalë për Mercedesin. Pse, pse që ka shumë i dashru? E du, Mercedes, Allah. E du shumë, nuk e di. Flenë zemra aty. Këti do më thonë, do të njefë mirë njohje Mercedesi. Normal po, normal po. Me dem një mirë njohje. Do më thonë një shumë maraki Mercedesi do më. Përstej prej pa. Sot kushtojnë kjerët që i kibisht Mercedesit? Tikon... 600.000 euro. Po, a thotë që jam milioner. Parame 600.000 euro kjerët, a thotë që jam milioner. E kam dhe kjerën e dytë, ato e maj për me dalë
çfarë është ai dyte? GLE është 2017-s. Është 6.3. 6.3 benzenc? Benzenc. Po këtë kjerë mbesh naftë, sapi, do më thonë, një kjerë tina, ja ha naftë sa një punëtor bukë që i ha në ditë atje. Do më thonë, e ki qita, qatë gëlejen, tjetër? Edhe Vito. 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 Do më thonë, qatë shumë i doma që dhe thonë, do. Shumë i doma. Me thonë, gruje e vëlla bljebën dhe qa bënë ti? I thamë, gjoje i burë tjetër. Se më nuk dalë. Ne me në kilitë dhe mbes. Nuk dalë. E Mercedes. Më ku në autobanë, vëllo, ti kalëzëm, me Mercedes. Më da kalëm di BMW. Qka bënë? Po nëse s'moj mi a kalu me këto, ose me këta dy që i kam une për ma qpet, e ma në tjetër, Mercedes a mo. Në i tjetër që jesë ma shumë. E verë gjitin, do më thonë. Mercedes gjitin. Të gëmë, këta, edhe kjo tha që po të hargjët, i ka hargjët 800 euro benzin për atje i dhe i këtu. Po, po njeri du të mi logarit këtu pa e ble. Pa e ble. Po, kur ta blesh është me vënes, du të me përdur trunin, trunin ma herët, para se me ble. Se kjo hargjën, gjithë gej klas hargjën. A mos e ki me lezing? Jo, se ki bare këm ble. E din Maraklit, ku që ka librezën e modhe, i qatina o makina. Nese e merë me kredit, librezën e mon banka. Shë? E din ata që jetojnë Evropë. Unë e kam me veti. Do të thon as këto, as jo, do të thjesht sikim me lezing. Do të cash. Me do të cash i blej cash. Ani thas jam milioner, a që kirre blin me cash ke. Vetëm transportin, transportin e punës se po marr se. Ato po, ato dy për firmë. Po, për firmë. Normal. E po marr kështu normal. Shpenzime. Po. Mishti në rasun aty. Tregom. Për shembull, a shkon gjëra apo mu dhurrot në Mercedes, vëllai. Mu ma bu dhërot, së do një më rakhi i Benves, për t'u dalë Mercedes. Bëj diçka... Nëse vjen prej javës tjetër me punu me mu, pse ju? Ku atje? Pa. Qfar më shdej se ma kështë bli? Qfar e të dhe zemra. A ju sigurt? I sigurt. Jetë verë? Vish ju me malo punën. Jo, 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 më shfar. Ta di, ma. Ja, ja, ja. Ju mi abosin të dhe që lofet në ryshe këto, kur po vinë atje, pinrojnë ka pak. Pinrojnë ka pak. Mësa që është për punë, kalëzëm? Në 4.30 jam në rrugë. Do të më qëllon në 4.30, a? Bash, dorë për dore. Më thonë, une në Kosovë, a di në Kosovë në 4.30? Vish Kosovë me ndru kraj me fletë nga tjetër. Ose me folë sa bonë. Ose me folë sa bonë, a vëdim? Se ndrësh më qëllon, kalëzëm me shqiptarë që i vim për këtu datja, sa pe kitë shtirë më qëllon ata, sërë kanë shtirë ata më qëllon më gjesë në 4.30. Po, nëse nuk është demel, nuk i kush farë problemi me ta. Nëse është punëtor, nuk i probleme. Tregom, a kopjat zërën që i ki marë piktu dhe atjedhe në fërta kanë që punën? Po. Kopjat? Kopjat. A jo ki prish masa në i rjetat e të? Ju hyq? Jo, jo, absolut. Pse me ja prish? Pse me talion punën? Po, si cili ka ato... Shprejet e veta. Zanodet e veta, i ka do puna aronë, se me hegër është pak puna aronë. Oke. Sa punëtori ki sot krejt? Dhejt i ka. Dhejt. Sa është puna ma e modhe që i ki puna aronë? 3 milion e kom pos kontratën. 3 milion? 3 milion. Në thasë që e milionera, po shë? Në 2019, do më thonë, në mars 2024 në kom përfundu. 3 milion? 3 milion. Ur. So kontratë dhe ki pos dhe që thasht që si vlerë? 1 milion, 500.000, total. So kontratë dhe ki pos? Shumë. Para vërstisht? Shumë. Shumë kom pos, po me kësi ura, do më është me kësi objekte të mëja, dikon e treta. E treta? E treta. Ka 3 milion, 9 milion. Logarite. Po, po, ato logaritën tani është penzimit e vinë ato... Kërgjë, kërgjë, 5 milion pështojnë po qa? A të dykën. A të dykën. Pa. A one 5 erën gjepsi kam, aj, aj, aj. Po gjatë qësa i kohë, do më hëmë, i 2009 mejtë e seri tash. Ani që ka shumë 5 vjetë. Po. Ti për 5 vjetë 5 milion s'ki mujtë mi arqu. Po, po, Kosovë është, kur të vishë du të me orë me 5. Me 5? Po. So i ki, kalëzëm, si vjetë, so i ki bërët mi arqu në Kosovë? Ti thuj në herë sa i ku më hargju. Ok, tregom sa i ki hargju. Një gjasht i në shku të eri tash. Që sa i këso? Jam që 10 dit. Që 10 dit? Pa. 6.000 euro të shkun. Pa. A dhe sa vlo i ki... E ki 10 tjera jam që të dikon. 10.000 e ki bo njët... Jo, 10 dit tjera. 10 dit tjera. A ok, 10 dit tjera, do më thonë. Na shta që shtu nuk shkujnë krejt, po që të dikon. Që të dikon? Pa, që të mund që i lej që shkujnë. Në qka pargjon këtë matë shumë ti? Po gjithë shka. A për jelen parë këtëne që jenë këtë në Kosovë? Po. Ka sop jam qënë? Po qysh masë. A për jelen kur për rinë, a kur për shkën ti? Të dyja. Të dyja. Të presë marë shumë të dona Mosafer. Të presë marë të dona sonë të Mosafer në Prishtinë. Dhe dhe gjithë qëtë. Sa ja vlin marë më arghu shumë parë në Kosovë? Po, qëre, Kosova është veni jonë
absolut s'ba me menu dy herë. Është... Na punojmë atje, nuk jetojmë. Jeta është këtu. Këtu jetojmë. Edhe... Atje keni nuk e baj menë se sa i kumë hargju. Se bon kur menë? Ja, absolut. Aj... Vend tonë. A piki kesha me kartil? Të dyja. Të dyja. Edhe ty halal të koftë. Pregom, atje që është në 4 e gjysë, me në gjasë me shku në punë. Sa këthejesh në shpe? Dikon 10 natës. 10 natës? 10 teri të bi, dikon në ofër do majtëve. 4 orë? 4 orë, 5 ma shumë nuk flenjë. Gjumë? Që 18 vite e gjysë. Që 18 vite e gjysë, ma shumë se 4-5 orë s'flenjë? Jo. Asë shtunën, do më thonë, nuk mëjmë e flenjë shtunën djelën, se umësu gjumë i umësu të një avën, do më thonë, s'mun me flenjë. Po ti, asë fëmi s'mun me shumë i po? Asë gru? Pak. Pak, vetëm shtunën djelën, pak. So, ja vlenë me punu që i ka shumë shtas që mos me mujtë me po asë gjerën? Nuk ja vlenë, po që me bo? Ta që imësu. Imësu. A ishte kohë në gjenë, mu këtë në Kosovë me tu? Kur? Kur e kinë plan mu këtë? Njëherë jo. Njëherë jo, pa i arrit do qëllimit mija. Pa i arrit do miliona se kinë jetë? Jo. Jeta po shkon edhe qëtash jam i ri, qëtash muj me bondi shka. Me 50 a nena mo nuk muj me arrit di shka. Mosë nej me nëndish me jetu, me shiu jetën. Me jetu, nej biznes, nej sen. Me në morë me qëllja, nej sen Kosovë? Po. Ose me firmë tonë e morë më vendosë komplet në Kosovë? Me firmë, nashta ju, amë biznes tjetër me nej, me qëllë. Biznesit në Kosovë? Në Kosovë, po. Hadi shalën zotit, buhet kjo në realitet, kjo dëshirë realitet. Të regom, na me të ardhë në Gjermani, ja na pret. Une, bashkë me që gjaronin temë. Me gjithë zemër. Na pret. Po. Kisë me të dhe na se leu na padalë. Që të më rinjsh dikun, në vishë Republikin e Bajene, të më bazon. Jeni herëshën velkom. Qka buhet, qka të bëjmë me Republikë të Bajenit, vish me të thirë? U kry, ku një gjindë në atë. Edhe ne po të premtoj që ka më ardhë. Mirë se vjenë. Falenderojmë asë pashë gjithë e ku për neve, që në pritën shpitone. Falenderit e rëvë. Zotit Rujt, Musulladhë. Në vjenë shumë mirë që jemi Rakhli edhe halal të kuftë. Falenderit. Halal të kuftë, Zotit Rujt. E poshime të kënë shme, e mua me pizën. Falenderit shumë. Falenderit shumë. Zotit Rujt, e Musulladhë. Kalam mirë, Musulladhë. Për të mirë shumë, respekte.